Bora Zemani është nga nënat e përkushtuara në showbizin shqiptar. Ajo poston dhe ndan me publikun shpeshherë çaste nga momente me djalin e saj. Mirpo ditën e sotme është e veçantë për të. Moderatorja ka treguar se djali i saj ka hapur një ekspozitë me pikturat e tij e madje ka ndarë edhe pamje nga ky event, që bëri bashkë edhe shumë të vegjël të talentuar në fushën e pikturës. Me këtë piktorin e vogël në ekspozitën e parë shkruan Bora, teksa shihet se nuk e përmban dot entuziazmin për arritjen e të voglit të saj.